Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme ka finalizuar tenderin e përkthimit ashtu siç e ka dashur tradita edhe në vitet e mëparshme. Megjithëse janë një duzin punonjësish në atë ministri me nga 2-3 fakultete, kushti kryesor është edhe gjua e huaj anglisht. Sërish ky dikaster shpenzon qindra mijë euro për të përkthyer legjislacionin e BE-s. Një çmenduri më vete pasi do të mjaftonin që të punsoheshin disa përkthyes dhe të kurseheshin qindra mijë euro, por duke akorduar shumë të mëdha ka për të gjithë, për punonjësit, firmën e të tjerë. Sipas dokumenteve që disponon boldnews.al, struktura e formës së përkthimit bazuar në formatin e botimeve në fletoren zyrtare. Mësohet se fondi akorduar për këtë tender është 13 milion lek pa TVSH, ndërkohë që parashikohen të përkthehen 6600 faqe A4. Nga një përllogaritje e thjesht, rezulton se një faqe A4 do të përkthehet në shumën e 20 eurove. Dokumenti është njoftim i fituesit të tenderit me objekt përkthimi legjislacionit të Bashkimit Evropian. Në dokumente shoqëruese thuhet se kërkohet përkthimi legjislacionit të BE-s anglisht-shqip dhe përkthimi legjislacionit të BE-s shqip-anglisht.